السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرنا الله تجيث مشيرش مت مشروسط فلندريمت تاكوين وتم الله تفوشي بلوت paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Transmetohet nga Ibn Abbasi një këshill e madhe. Thot Ibn Abbasi radhiyallahu anhu, sahabiu i nderuar: kun aliman au mutaalliman أو مستمعا أو محبا ولا تكن الخامسة فتهلك. ثوت ابن عباس يي بهو إديشم ديتار نيري مدية من يهوري أو متعلما أو سكركوس إديس أو مستمعا أو سنديجوس أو محبا ose dashamirës. Wala tekun il khami se fetehlek, dhe mos i pesti ignorant edhe të shkatrosh, të humbësh. Pra një këshill e vyrë që ja vlen të gjithëve. I dashmion sallallahu alaihi wasallam kur ka folur për shenjat e fundit që afrojnë kiametin, ka thonë që do të ngrehet dija derisa mos të ngelin tek njerëzit njerëz me dije, edhe do pyesin ato ignorantët dhe do japin gjevap pa dije, edhe do i çojnë njerëzit në humbje. A Zoti më madhnin e vet na rujt. Mirë po, kjo është një bashkëpunim i ndjeshjell, kur i thonë që atë pak që kemi marrë me përcjell bashkarisht, që gjithsekusi me heq përgjësinë që ka ndaj vetes vet para Allahut subhanahu wa taala. Asaj që i ka knu dy fjalë, e ka i qiki për përgjësi mbi supët e veta ndaj atit që nuk e ka pas këtë mundësi. Mirë po, edhe të tjerët duhet që me kërku dhe me pyt atë që ndoshta mund të ketë lexu dhe mund të ketë dije për i diçka. I dashmion sallallahu alaihi wasallam i ka lavdëru shumë këto mexhilise, këto ndenje, dhe ka thonë që Allahu subhanahu wa ta'ala dërgon në tokë me laike të cilët lëvizin, vozitin në tokë derisa kur gjejnë një vend ku përmendet Allahu subhanahu wa ta'ala, e thirrin njëri tjetrin duke thonë: hejani ke ajo që po kërkonit, edhe bohen me laiket saf derisa arrin në qiell. Pra kjo është një mysh dhe madhe, një mirësi e madhe për neve, dhe lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na japi begati. Prej gjërave kryesore, prej ndijeve kryesore, është çështja e akides, çështja e besimit, lezën të dashun. Dhe prandaj ne i kemi hapur këto mësime, sepse po u pastru besimi, atëhere robi afrohet shumë më shumë pran Allahut subhanahu wa ta'ala. I dashmion sallallahu alaihi wasallam, duke na tregu neve për gjendjen e ummetit, thot që katolikët, të krishterët dhe hebrejt u ndan në 71 e 72 grupe. Dhe thot ummeti im do të ndahet në 73 grupe, të gjithë 72 prej tyre do të jenë për në zjarr të xhehenemit, pra diçka e madhe. Vetëm njëri grup do jetë ai i cili e ka rrugën të lirë dhe rrugën të sigurt për në xhenet. Kur e kanë pyet profetin sallallahu alaihi wasallam se kush janë ky grup, ka thonë: ai
i cili ndjek atë që jam una dhe shokët e mi. Pra nëse robi do që tjetë në rrugën e duhur, në rrugën e drejt, atëhere i lipsat ati që të ndjeki librin Allahut subhanahu wa ta'ala edhe sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe ti përmbahet sa më shumë gjërave të cilat i shtjellun dhe i qartësun dietarët e nderu në tre shekujt e art, në tre shekujt e art. Kush janë këto shekujt e art? Shekulli i sahabeve, breza i sahabeve, tabiinve dhe tabi tabiinve. Këto kanë qenë brezat e art që i ka lavdëruar profeti sallallahu alaihi wasallam. Ku është problematika e këtyre grupeve? Që ta lidhim me temën e sotme. Problematika e këtyre grupeve është devijimi që ata patën në çështjet e akides. Devijimi që patën në çështjet e besimit. Dhe kjo sjell problematikën që gjithse kushi fillon duke dalë që unë jam kjo rrugë, unë jam kjo rrugë tjetër, edhe i njëjmë shpesh herë neve, jo tarikate, jo kjo, jo ajo me emërtime të ndryshme. Edhe po të kthehesh në origjinën e problematikës, do e gjesh se do të gjesh një çështje nga çështjet e besimit, e cila ka një pak ka në të problematikë. Edhe këto problematikat janë me grada derisa Zoti na ruajt, mund të ketë prej tyne të cilët mund të dalin edhe prej fesë, prej islamit fare. Zoti me madhninë e vet na ruajt. Prandaj edhe ne mundohemi që me qartësu sado pak atë rrugën e drejt, të cilën na mësoi neve Allahu subhanahu wa ta'ala në përmjet të dërgumit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Filloa me çështjen e parë që ka të bëjë me besimin në Allahun subhanahu wa ta'ala dhe tham që prej besimit në Allahun subhanahu wa ta'ala është besimi jon, njëhësimi jon që i bëjmë Allahut në çështjen e emrave dhe të atributeve të ti. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, walillahi l'asma'ul husna, fed'uhu biha. Allahu ka emrat e bukur, prandaj ju luteni Allahun në përmjet këtyre emrave. Si që janë emrat, që thamë Bismillahirrahmanirrahim, ka përmlendhur tre emra në këtë fjalë që ne përdorim shpesh. Është emri përveçëm Allah, që i takon vetëm në altmadhnisë ti, pastaj Ar-Rahman dhe Ar-Rahim, mëshirusi dhe i gjithë mëshirshmi. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala na ka folur neve për madhështinë e tij. Në Kur'anin famullart ka shumë ajete, shumë fjalë që Allahu fol për ndalmadhninë e tij dhe ka përmendur shumë sifate, shumë cilësi që i ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Atëherë neve çfarë do bëjmë se njerëzit u ndanë në grupe në këtë meselë? Dikush i jep shpjegim, e dikush i jep shpjegim, dikush i thotë diçka. Kush është ajo rruga e mesme, e cila e pranon Allahu subhanahu wa ta'ala dhe na e ka tregu neve i dashmion sallallahu alaihi wasallam? Thot, neve besojmë në gjithë çka që e ka përmend Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e ti familar pa u deviju kuptimin fjalve. Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmendur disa çështje dhe ne nuk duhet që ti devijojmë këtë fjalë. Themi, ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa huwa as-sami'ul basir, ai është që ndigjon dhe shikon, dhe ne të fillojmë tashti, po dëgjon, po jo në këtë formë mënyre, jo në atë formë mënyre, duke fillu, duke bo loj fjalësh. Jo, kjo nuk është e pranushme dhe nuk është e sakt në fen Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo ka qenë cilësi e çifutëve. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, ju harrifun el kelime amme wadi'ih. Qifutët që boshin, i devijoshin fjalët nga kuptimi tyne, ashtu si kursa arritën duke diviju dhe ligjit Allahut. Kur herdhen një dy qifut që kishin bo zina tek profetit sallallahu alaihi wasallam dhe kërkun gjykimin e profetit sallallahu alaihi wasallam për çështjen e tyne, u thot profetit sallallahu alaihi wasallam, po mirë, çfarë gjykimi keni ju në Teurat? Ne thot, i hypim në gomar, mbrapsh, edhe i gjezdisim rreth fshatit. I thot njëni, tashti një prej qifutve, një nga dietarët e tyne, ishte bo muslimon, edhe i thot profetit sallallahu alaihi wasallam, o i dërgumi Allahut, rrejti, po thuj ta lexoj ke librit, hapi librin dhe ta lexoj. Edhe i thot profetit sallallahu alaihi wasallam, hajve lexoj i qik që keni aty, a i filloj lexojën e, i vuni gishtin ke fjala, hiqe gishtin, i thot, ky që ishte bo muslimon, i thot hiqe gishtin, edhe qërë doli aty,
doli që ligji Allahut i zbritur në Teurat ishte që ai I cili bën zina prej të martumve, pra ai që është I martum, duhet goditet me gur. Vëllezër dashur, theja është e madhe. Ka gjëra që I ka zbrit Allahu subhanahu wa taala dhe I ka bëj gjona të shenjta. Për gjonave të shenjta është familja. Ndërtimi I familjes është gjë nga gjonat më të shenjta që ka prur Allahu subhanahu wa taala dhe që I ka nxit njerëzit. Dhe dënimi më I ashpër është dënimi për atë që cënon familjen. Në qoftë se burri ose gruaja I martum cënon familjen duke shku dhe duke bë imoralitet me tjetër, duke e thy krevatin e kunorës, atëherë dënimi është I ashpër, ekstrem. Ka bë gjë të madhe. Ka cënu familjen një diçka të shenjtë. Gjithashtu ai I cili ofendon ose shan injoron familjen I thot në njonit si që e një gjëmë shpesh neve kopil e një gjëmë shpesh kjo fjalë goje me regull fetar ha kam zhikun pse ke injoru e ke injoruate e ke shan nga nona si kur nona ti ka shku e ka bo zina edhe qfar 8-10 shkopi dajak pse ka cënu ka prek nerin çështje e madhe edhe dënimi është I ashpër prandaj çfarë thot profeti sallallahu alejhi wasallam atyne ato e kishin devijuar fjalën e Allahut subhanahu wa taala edhe kishin nxjerr një ligj që kishin ra dakord me njëri tjetrin pra devijuan kuptimin e fjalës së Allahut subhanahu wa taala gjithashtu ne I besojmë të gjona pa I nënvlecu pa ja heq atë kuptimin e fjalës Se dikush I mund vi mund thot, po mirë, një gjon Allah subhanahu wa taala po, një gjon ka dhe, pa ndi, shikon për shembull, por se pa sy, ka përmend Allahu subhanahu wa taala. Ose I diçka tjetër. Allahu subhanahu wa taala si më thon, është mëshirues, por se nuk e bën, nuk e vën punë mëshirën e tij. Do të thon, e shfuqizon atë kuptimin e këtyre fjalëve. Jo. Sepse, qëfar nëllë? Allahu subhanahu wa ta'ala, ana ka përmen neve emra dhe atribute? Në qofë se këto nuk do të kishin një kuptim. Atëhe, pse I ka përmen në kuron? Po profeti sallallahu alaihi wasallam, kur ja ka përcjellë ummetit, kur ka thonë për shembull që Allahu subhanahu wa ta'ala, ka thonë, belje dahu me bësutatan, duart Allahu subhanahu wa ta'ala, dy duart e ti, I janë hapë me dhënje, me mëshirë. Atëhe, Nuk e ka përmend kot Allahu subhanahu wa taala këtë fjalë në librin e tij. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam nuk na ka përcjell neve fjalë të pakuptimta në librin e tij. Gjithashtu vëllezër të dashur, kuptimi I këtyre sifateve, kjo është si një hyrje, edhe pastaj më mrapa do të ndalohemi ajet me ajet se I ka përmbledh Sheikhul Islam Ibn Taymije të gjithë ajetet ku janë përmbledh përmbledhur cilësit që ka përmend Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e ti. Kur fillon problematikat në këto çështje, fillon problematikat kur filloj duke u fut filozofia në mentalitet. Filloj u fut filozofia dhe jo, po s'ka mundësi që Allahu ta ketë këtë gjë, po jo, nuk ka mundësi që kjo të ketë këtë kuptim. Filloj duke u fut trunin punë, filozofia greke të tjera, derisa gjem disa prej dietarëve islam, çfarë thonë në fundin e jetës, Thot për shembull Fakhruddin Razi. Fakhruddin Razi është njëri që ka një libër tefsiri, ka qenë nga dietarët e mëdhej të ummetit dhe në fillimet e vet ka pas disa nga problemet në këto çështje, në çështjet e akides për shkak të studimeve të shumta të filozofisë. Nga funi I jetës, çfarë tha? Tha, "I kam pa të gjitha shpjegimet e të gjitha shkollat filozofike," tha. Mirë po s'kam pa rrugë më të pastër, rrugë më të mirë se sa fjala Allahut subhanahu wa taala. Fjalë më e sigurt. Më besu ashtu siç se ka thonë Allahu subhanahu wa taala, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, me të vërtetë mëshiruesi qëndron mbi arsh. Është lartësuar mbi arshin e tij. Ilayhi yasadul kalimu tayyib, tek ai ngrihet fjala e mirë. Tek ai ngrihet fjala e mirë. Dhe nuk I devijojnë kuptimin e tyre. Kurse një dietar tjetër, një hoxh I madh tjetër, El Imam El Juwaini, çfarë thot?
kam qef, kam dëshirë që të vdes me besimin që kanë pleqt. Besimi pastër, pa këto problematika, pa u fut në thellësina. Pra, e morin gjon, e morin fjalën e Allahut subhanahu wa taala, pa e deviju kuptimin, pa thonë si është, si. Allahu ka thonë që qëndron mbjash, po mirë, si qëndron mbjashe? Ka nevoj me ulë në karike, ka nevoj me bëkët, fillojnë edhe futen në pytje që, po si mund të pysësht ti, kur nuk ke mundësi me marë informacion. Ne informacionin e til e kemi marë vetëm në përmjet librit Allahut dhe sunetit Rasulit sallallahu aleyhi sallem. Pa në dhonë më shumë, pra ne nuk duhet të afusim trunin shumë thellë me pytë, si qysh tek, dikush i herdi tek imam Maliku dhe i tha, po mirë, qëfar do me thonë që ndrojnë bja arsh? Edhe i thot, fjala istewa, do me thonë që ndrojnë bja arsh. Thot, po si që ndrojnë bja arsh? Shkoj e pyti imam Maliku, qëfar thot imam Maliku? I thot, fjala istewa që ndrim, është një fjala kuptushme nga ana gjuhës. Nuk është fjalë që ne nuk e dim, me thonë, që do me thonë kjo fjalë, a i thotë, mlet supe, thotë, valla i se di, thotë. Jo, fjalë është e njofme, e ditme nga në gjuhës. A mënyra, thotë, është e pa ditme. Vel kefu, gëjru ma kul, nuk kena mundësine me e përfytyru se si është kjo mënyrë. Nuk është e ditme për ne. Vel kefu, gëjru ma kul, thotë, pytja, imani, besimi në këto gjona, është vajib, është detyr. Dhe pyetja për to është bidat, është risi. Nuk mund të pyesim neve për gjona të cilat nuk na takojnë. Kaq na ka dhënë informacion Allahu subhanahu teala, besojmë në këto gjona të cilat e kanë kuptimin e tyre gjuhësor, pa i dhënë shpjegim dhe pa tregu mënyrën se si bëhet. Thot Allahu subhanahu teala, Kul innama harrama rabbi el fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Thua jo Muhammed, sa Allahu subhanahu wa ta'ala ka ndalu gjërat e këqija, ato që ka ndalë të pahmet, të dukshmet dhe të fshehtat, gjërat e liga, i moralitetin. Wal ithme wal baghje bi ghejri l'hak, gjunahin dhe zulumin pa drejtësisht, ka ndalu Allahu subhanahu wa ta'ala zulumin, wa antushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana dhe t'i boni shok Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, dhe të folni për Allahun subhanahu wa ta'ala, të folni për fenë Allahut, atë që ju nuk e dini. Dhe thon dietarë që Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë ajet i ka rendit gjunahet ka më i vogli ke më i madhja. Edhe ka bëu të folmen për Allahun dhe për fenë e tij pa dije e ka bëu nga gjunahet më të mëdha. E ka bëu nga gjunahet më të mëdha. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, dhe të folni për Zotin, të folni për fenë Allahut, atë që ju nuk e dini. Pasaj, thot, bel ju minu në billahi ta'ala, lejse ke mitli i shej unë vohu sami'ul besir. Por se besimtari dhe me këtë pik e myllim, por se besimtari beson në Allahun subhanahu wa ta'ala, në gjithë shka që ka përmendur, edhe ka gjithmon parasysh fjallën e Allahut, lejse ke mitli i shej. Nuk i përngjan atit askush, as i gjë. Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmendur shumë sifate. Mirë po, a ka mundësi që ne themi që këto sifate janë si puna e robit ose i diçka tjetër nga krijesa ti? Në asnjë mënyrë. Një poet arab çfarë thot? Tregon një në një vjersh dhe thot: "Në qoftë se ti do t'i japësh një shembull ose do ta krahasosh shpatën me shkopin, po e ke injoruar shpatën." Nuk mund ta krahaso shpatën me shkopin, me drunin, po krijusin, kurse si nuk mund ta krahasosh me krijesat e tij, se në këtë mënyrë ti e ke injoru Zotin, Zotin na rujt me madhninë e vet. Ashtu si kurse mrena llojit, njerëzit dallojnë nga kafshët. Ajo që konsiderohet për shembull dorë për njeriu, nuk konsiderohet dorë për një kafsh ose për kafsh tjetër. Ka ndallim me këto midis, pavarësisht se emërtimi është i njëjtë. Koka njeriu dallon nga koka e kafshë e kjo, po kokë quhet ajo. Po me Allahun subhanahu wa ta'ala që diferenca është shumë, shumë më e madhe, atëherë nëse Allahu subhanahu wa ta'ala ka përmeni diçka, që në kuptimin e ty në njeriu mund t'i shkoj meje për i diçka nga
përngjasimet me krijesat, ketë parasysh fjalën e Allahut, lejse ke mithlihi shej, nuk I përngjason Allahut subhanahu wa ta'ala asigjë, për kundra si, wa huwa sami'ul basir, me të vërtet Allahu subhanahu wa ta'ala, dëgjon dhe shikon. Edhe këto, kur robi I nin në vetë vetën e ti, që Allahun subhanahu wa ta'ala e ka një gjus, dhe që e shikon në çdo veprim, në çdo gjë që bën, atëherë pasohet dhe përmësohet, reflekton kjo gjë edhe në sjelljen e tij të përditshme. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të na falë dhe të na mëshiroj. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të na bëjë neve prej atyre të cilët e ndigjojnë fjalën e Allahut dhe ndjekin rrugën e tij. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.